I Vučići. Nuk harrojnë shqiptarët këte. Nuk harrojnë shqiptarët kur. Shpalljen e veriut të Kosovës toke askujt. Nuk harrojnë shqiptarët kur. Projektin për shtrirjen e shtetit serb në Kosovë. Të asociacionit që thot ky. Nuk harrojnë shqiptarët kur. Kërcënimin që i bëri me Vučićin dhe Putinin Kosovës se do përfundojnë në kohën e bronzit. Nuk harrojnë shqiptarët kur. Zhdukjen e Kosovës nga harta e Ballkanit hapur dhe paraqitjen e saj si territori i Serbisë. Nuk harrojnë shqiptarët kur. Sankcionet që vendosin ndaj qeverisë Kosovës dhe Kosovës ky bastard, vetëm për të zbatur urdhrat e Beogradit. Nuk harrojnë shqiptarët kur. Ballkanin e hapur me cilin shkatroi bujqësinë shqiptare dhe tregun shqiptar. Nuk harrojnë shqiptarët. Kanë memorje. Dhe thirrjet e tij nga samitin në mbrojtje padronit ti Vučić që të mos zbatoj sankcionet e Rusisë. Se këto s'mund ta bëj. Nuk harrojnë shqiptarët kur. Ky serb kalues serbe që me të drejtë është quajtur kryeministri më i mirë i Serbisë pas Pashiqit. Vallën e Ballkanit hapur, duke përjashtuar Kosovën. Nuk harrojnë shqiptarët kur. Dhe thirrjen që drejtonte ky paranojak i shpifur, i turpshëm, i cili vetëm para 2 muajsh deklaronte në samitën ndërkombëtare se Europa është paqja, se Europa është morali i paqes, se Europa është kultura e paqes dhe se Europa nuk ka nevojë të marrë këshilla nga përteja e Atlantikut. Ky po. Kurse dje dilte si zëdhën si Putinit. Europa nuk i thret Putinit, duhet të dialogoj Putinit. Asnjë kombi qytetëror nuk mban në krye një tradhtar si ky. Asnjë kombi qytetëror nuk pranon të qeveriset nga një element, nga një apatrid si ky. Miq, Edi Rama është i plagosur për vdekje. Nuk ka shpresë. Ai mendoi se e mbylli çështjen e Ballukut dhe të lindës tij gjysmës më të mirë siç e quhen ai, lindën e Surrelit me Akshin. Asgjë s'ke mbyllur Edi Rama, ja ku po ta them. Gropat hapura do mbeten për ty, për lindat dhe të gjithë ata që kanë vjedhur shqiptarët. Opozita është në këmbë, opozita është e pamposhtur, opozita në protestë e saj të 8 majit do të japë mësimin që meriton. Opozita sot është më pamposhtur se kur. Rrofshi ju, rrofsh Shqipëria, fitore, fitore, fitore.